Good afternoon and welcome to this news conference organized by the OSCE's Office for Democratic Institutions and Human Rights. We're here today to share with you our preliminary findings and conclusions following the election yesterday, the local election here in Albania on 30th of June 2019. Atëherë edhe një herë mirë se keni ardhur. Ne jemi këtu në këtë konferencë për shtyp të organizuar nga Zyra e OSBE-s për institucione demokratike dhe drejtat e njerëzit, njohur ndryshe si OSBE Odiri, për të prezantuar gjetjet dhe përfundimet tona paraprake pas zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, pra të djeshme. You'll be hearing from Ambassador Audrey Glover. She was the head of mission here, or is, the head of mission here for the election observation. Atëherë, fjalën fillimisht do të japim drejtueses së misionit OSBE Odirit për vëzhgimin e zgjedhjeve këtu, ambasadores Audrey Glover. After she presents her statement, we will be taking questions from the press. You'll have the opportunity to ask us. Pas fjalës ambasadores, gazetarët do të kenë mundësi të bëjnë pyetje. Audrey. Thank you very much, Lauren. And Excellencies, ladies and gentlemen, I too would like to welcome you to this press conference this afternoon. And I'd also like to thank the Ministry of Foreign Affairs for inviting us to observe these elections, and also the authorities. Falenderit Lauren, zonja dhe zotrinj, do doja t'ju falenderoja që jeni sot këtu në këtë konferencë për shtyp. Do doja të falenderoja gjithashtu edhe Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme shqiptare, që na ka ftuar për të vëzhguar këto zgjedhje, si dhe autoritetet. And in addition to the authorities, the political parties, civil society, and the international community with whom we have been in contact. Përveç autoriteteve, do doja të falenderoj Ministrinë që na ka ftuar të ftojmë të vëzhgojmë këto zgjedhje dhe së bashku me autoritetet, partitë politike, shoqërinë civile dhe komunitetin ndërkombëtar me të cilën ne kemi pasur kontakt. And this is the 14th election that the ODIHR has observed in this country. Këtu janë zgjedhjet e 14-ta që OSBE Odiri vëzhgon në këtë vend. We've been here since the 23rd of May, and we're joined shortly afterwards by 18 long-term observers, and more recently we have been joined by about 126 short-term observers. Ne kemi mbërritur këtu si mision që në 23 maj dhe më pas kanë ardhur vëzhguesit afatgjat, 18 prej tyre, pas të cilëve kanë ardhur dhe vëzhguesit afatshkurtër që kanë qenë në total 126. We observe the whole electoral process because what takes place in the run-up to an election is as important as election day itself and what follows. Ne vëzhgojmë të gjithë procesin zgjedhor, sepse ajo që ndodh para ditës së zgjedhjeve është po aq e rëndësishme sa edhe çka ndodh në ditën e zgjedhjeve dhe në ato çka vjen më pas. And we're here without any preconceived ideas or fixed agenda. Dhe ne jemi këtu pa ndonjë ide të paracaktuar dhe pa asnjë agjendë të fshehtë. We're totally impartial, and as always we let the facts speak for themselves. Ne jemi plotësisht të paanshëm dhe si gjithmonë lëm faktet të flasin për veten. We do not mind who wins an election, and we base our assessment of whether OSCE and other international and national commitments in relation to elections have been implemented. Neve nuk na intereson se kush I fiton zgjedhjet. Ne I vlerësojmë ato në bazë të përputhshmërisë së tyre me angazhimet e OSBE-s dhe angazhimet të tjera kombëtare dhe ndërkombëtare në lidhje me zgjedhjet. The 30th of June local elections were held with regard for the interests of were held with little regard for the interests of the electorate. Zgjedhjet lokale të 30 qershorit u mbajtën pa marrë shumë parasysh interesat e elektoratit. The opposition decided not to participate, and the government was determined to hold the elections without the opposition.
Opozita vendosi të marrë pjesë në zgjedhje, ndërsa qeveria që e vendosur për t'i mbajtur këto zgjedhje pa opozitën. In the climate of a political standoff and polarization, voters did not have a meaningful choice between political options. Në këtë klim të një ngërçi politik dhe polarizimi politik, zgjedhësit nuk patën ndonjë mundësi reale për të zgjedhur mes opsioneve të ndryshme politike. In 31 of 61 municipalities, mayoral candidates ran unopposed. Në 31 bashki nga 61 gjithsej, kandidatët për kryetar bashkie garuan pa kundërshtar. And there were credible allegations of citizens being pressured by both sides. Pati pretendime të besueshme nga qytetarët se ishin nën presion nga të dyja palët. Political confrontation led to legal uncertainty. Përplasjet politike çuan në pasiguri juridike. And many decisions of the election administration were taken with the political objective of ensuring the conduct of elections. Dhe shumë vendimet të administratës zgjedhore u morën duke pasur si objektiv garantimin e mbajtjes së këtyre zgjedhjeve. Positively, voting was conducted in a generally peaceful and orderly manner. Ajo çka ishte pozitive, ishte që votimi u zhvillua përgjithsisht në mënyrë të qetë dhe paqësore. So let's take a look at these elections in more detail. Le të shohim pak më në hollësi këto zgjedhje. They were for voters to elect mayors and local councils and took place in a highly polarized, politically charged environment. Ishin zgjedhje me qëllim që zgjedhësit, që votuesit, të zgjidhin kryetarët e tyre të bashkive dhe antarët e këshillave bashkiak dhe u zhvilluan në një mjedis të jetë të ngarkuar e të polarizuar politikisht. The opposition withdrew from the parliament in February and did not participate in the elections with the objective of ousting the prime minister from office. Opozita u tërhoq nga parlamenti në muajin shkurt dhe nuk mori pjesë në zgjedhje me qëllim rrëzimin e kryeministrit nga detyra. And since then it has organized various protests, some of which have been violent. Qysh atëherë, opozita ka vazhduar të organizojë protesta të ndryshme, disa prej të cilave kanë qenë të dhunshme. The president made a statement and later issued decrees aimed at postponing the elections. Presidenti bëri një deklarat dhe më pas nxori dekrete me qëllim shtyrjen e këtyre zgjedhjeve. The prime minister, however, was determined to carry on with them with the support of parliament. Megjithatë, kryeministri që i vendosur të vazhdonte me zgjedhjet me mbështetjen e parlamentit. And the Central Election Commission continued with preparations. Komisioni qendror i zgjedhjeve vazhdoi me përgatitjet. On the 14th of June, the mayors in 27 municipalities asked the CEAZs to release the headquarters of their election administration offices. Më 14 qershor, kryetarët e bashkive, të 27 bashkive, u kërkuan KZAZ-ve që të lironin ambientet e tyre që kishin marrë si zyra për administrimin e zgjedhjeve. And since then, some have been destroyed and others locked and out of action. Dhe që nga ai moment, disa prej tyre u shkatruan, të tjerat u mbyllën dhe u bën jo funksionale për KZAZ-t. On the 21st of June, the chairman of the Central Election Commission said that he was accrediting all the international observers, including 140 of us. Më 21 qershor, kryetari i KQZ-s tha se do të akreditonte të gjithë vëzhguesit ndërkombëtar, përfshirë edhe 140 prej vëzhguesve tanë. But overall, the population find the situation confusing, and this has led to concern and disquiet throughout the country. Por e gjitha kjo e ka çuar popullatën në një situatë konfuze dhe ka çuar në shqetësime në gjithë vendin. So let me ask a question. Who are the elections for? Are the elections held for the politicians or for the voters? Dhe më lejoni të bëj një pyetje. Për kë bëhen zgjedhjet? Bëhen për politikanët apo për votuesit?
I'm convinced that in an election, the most important participant is the voter. Unë jam e bindur se në zgjedhje pjesëmarrësi më i rëndësishëm është votuesi. After all, elections are for them to elect people they choose to represent them. Në fund të fundit, zgjedhjet bëhen që njerëzit të zgjedhin njerëzit që duan t'i përfaqësojnë. Voters have to be able to vote freely for a candidate of their choice without pressure of any kind. Zgjedhësit duhet jenë në gjendje të votojnë lirshëm për kandidatin që ata zgjedhin dhe pas një lloj presioni. They need to be sure that their vote will be kept securely and counted properly. Zgjedhësit duhet gjithashtu të jenë të sigurt se vota e tyre do të ruhet e sigurt dhe do të numërohet si duhet. And candidates must have equal access to the media to explain their policies to the voters. Kandidatët duhet të kenë akses të barabartë në media në mënyrë që të shpjegojnë politikat që ata propozojnë votuesve. The elections must be well organized and operational at all levels and comply with the law at all times. Zgjedhjet duhet të jenë të mirë organizuara dhe të jenë funksionale në të gjitha nivelet dhe në përputhje me të gjitha ligjet në çdo moment. There must also be a functioning court system which can consider the complaints and appeals of candidates and voters. Duhet gjithashtu të ketë edhe një gjykat funksionale, një sistem funksional gjykatash që të shqyrtojë ankesat dhe apelimet e kandidatëve dhe të zgjedhësve. So how has the electoral process worked out in practice? Po si funksionoi në praktik procesi zgjedhor? While a number of political parties, coalitions and groups of voters fielded candidates, the withdrawal of the major opposition parties from the election limited the choice of candidates for voters to choose from considerably. Duke qenë se një sër partish politike, koalicionesh dhe grupesh votuesish arritën të dilin me kandidat, nga ana tjetër tërheqja e partive kryesore opozitare nga zgjedhjet e kufizoi ndjeshëm mundësinë e kandidatëve, mundësinë që votuesit të mund të zgjidhnin kandidatët e tyre. The Central Election Commission, although increasing the number of contestants, at times creatively interpreted the law and were not always transparent in publishing their decisions. KQZ-ja ndonse e rriti numrin e garuesve, herë e interpretoi në mënyrë kreative ligjin dhe nuk ishte gjithmonë transparente në publikimin e vendimeve të saj. In total, 97 candidates for mayor and 544 candidate lists for local councils were registered in 61 municipalities. Në total, për të gjitha 61 bashkit, u regjistruan 97 kandidat për kryetar bashkie dhe 544 lista kandidatësh për këshillat bashkiak. However, in 31 municipalities, with one name on the ballot paper, the mayoral candidates were unopposed. Megjithatë, në 31 bashkit ku në fletën e votimit ishte vetëm një emër kandidati, kandidatët për kryetar bashkie nuk patën kundërshtar. The Electoral Code provides for the balanced representation of parliamentary political parties at all levels of the election administration. Kodi zgjedhor parashikon përfaqësim të balancuar të partive politike parlamentare në të gjitha nivelet e administratës zgjedhore. However, the initial refusal of the opposition parties to nominate members to the CEC and to CEAZs Megjithatë, refuzimi fillimisht nga partitë opozitare për të emëruar antar në KQZ dhe në KZAZ, plus the interpretation of the law by the CEC, left the political representation of all election management bodies unbalanced. E kombinuar kjo pra me interpretimin më vonë të ligjit nga KQZ-ja, e la përfaqësimin politik të gjitha organeve të administrimit zgjedhor të pabalancuar. The purpose of the law to create balance in commissions was therefore not fulfilled. Në këtë mënyrë, qëllimi i ligjit për të krijuar një lloj balance në komisione nuk u përmbush. In relation to election day, the preparations in the municipalities governed by the SP continued.
Sa I përket ditës së zgjedhjeve, përgatitjet në bashkitë e drejtuara nga PS-ja vazhduan. However, opposition mayors sent letters to the CEAZs ordering them to discontinue their preparations and vacate the municipal premises. Megjithatë, kryetarët e bashkive të opozitës I dërguan letra KZAZ-ve duke I urdhëruar ato të ndërprisnin përgatitjet për zgjedhjet dhe të lironin ambientet e bashkisë. In Kames, Kavaja, Klos, Kukes, Mat, Shkoda, Tropoja and Vora, there were attempts to remove the administration from their offices. Në vende si Kamza, Kavaja, Klosi, Kuksi, Mati, Shkodra, Tropoja dhe Vora, pati tentativa për ta hequr administratën zgjedhore nga zyrat e saj. And this led to violent clashes, arson and destruction of premises and material. Dhe kjo çoi pastaj në përplasje të dhunshme, zjarrvënie dhe shkatërim të ambienteve dhe materialeve zgjedhore. And as a result, the CEC had to change the location of over 200 VCCs and a few BCCs and CEAZs. Si rrjedhoi, KQZ-s ju desh të ndryshonte vendin e më shumë se 200 qendrave votimi, disa vendeve të numërimit të votave dhe disa KZAZ-ove. There are a large number of media outlets, but there is an affiliation of these outlets with the main political parties as a result of the business interest of the owners. Ka një numër të madh organesh mediatike, të cilat janë të pozicionuara me parti të caktuara politike si rrjedhoi e interesave të biznesit të pronarëve të tyre. And this causes direct interference with the autonomy of the editors and limits the pluralism of viewpoints. Kjo shkakton ndërhyrje të drejtë për drejtë në autonominë e redaktorëve dhe e kufizon pluralizmin e pikpamjeve. But now let's look and see how all this adds up from the point of view of the voter. Por le të shohim pak tani se ç'do të thotë gjitha kjo për votuesin. In half the municipalities where the opposition pulled out, there was no choice of a mayoral candidate. Në gjysmën e bashkive ku opozita u tërhoq nga zgjedhjet, votuesit nuk kishin mundësi të zgjidhnin mes kandidatëve të ndryshëm për kryetar bashkie. Local administration in some parts of the country did not work towards securing the right of the voters to elect their representatives. Administrata lokale në disa pjesë të vendit nuk bëri punën e vet për të siguruar të drejtën e votuesve për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. And in addition, media lacked independence, and rather than providing impartial information about candidates, focused on the political crisis. Përveç kësaj, media nuk pati pavarësi dhe në vend që të ofronte informacione të paanshme për kandidatët, u fokusua te kriza politike. The legal framework for the elections could provide a sound basis for the holding of democratic elections. Kuadri ligjor për zgjedhjet mundet në fakt të ofronte një bazë të shëndosh për mbajtjen e zgjedhjeve demokratike. But its proper implementation requires political will of electoral stakeholders. Por që ai të zbatohet si duhet, kërkon vullnetin politik e aktorëve zgjedhor. The withdrawal from the election by the opposition and their violence in enforcing their non-participation Tërheqja nga zgjedhjet e opozitës dhe dhuna e tyre në detyrimin për të çuar drejt mos pjesëmarrjes, together with the polarized media, contributed to an atmosphere of concern and unpredictability. Kombinuar pra kjo edhe me një media të polarizuar, çoi në një atmosferë shqetësimi dhe paparashikueshmërie. We saw evidence as well that voters were pressurized by all political sides. Edhe ne pam prova se votuesit ishin nën presion nga të gjitha palët politike. And this at times prevented the voter from making an informed and free choice. Kjo në disa raste nuk e ka lejuar votuesin që të votojë I lirë dhe I mirë informuar.
This undermined the confidence of the voter and was contrary to the role that they play in the electoral process. Kjo cënoi besimin e votuesve dhe ishte e kundërta e rolit në fakt që duhet të luajë në procesin zgjedhor. When despite the uncertainty, however, elections were held yesterday. Megjithatë, pavarësisht pasigurisë, zgjedhjet u mbajtën dje. Whether the voters turned out or not, all of them should be treated with respect. Nëse morën apo nuk morën pjesë votuesit dje në zgjedhje, ata të gjithë duhet të ishin trajtuar me respekt. Political actors should work on behalf of all citizens and not only those who support them. Aktorët politik duhet të punojnë në emër të të gjithë qytetarëve dhe jo vetëm të atyre që i mbështesin. We will be producing a report in about 2 months' time. Ne do të hartojmë raportin ton për rreth 2 muaj. And it will include recommendations, and the ODIHR will be happy to assist the authorities in implementing them. Ky raport do të përmbajë rekomandime dhe ODIHR-i do të ishte i kënaqur të vazhdonte të mbështeste autoritetet në zbatimin e tyre. We wish Albania all success in resolving political disagreements and ask the political actors to work on behalf of all the citizens of this country. Ne i urojmë Shqipërisë sukses në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve politike dhe u kërkojmë aktorëve politik të punojnë në emër të të gjithë qytetarëve të këtij vendi. Thank you. Faleminderit. Thank you, Ambassador Glover. Faleminderit ambasadorja Glover. As I mentioned earlier, we will take questions now from the press. I have some colleagues that have microphones available. Siç tham, do të marrim pyetje nga gazetarët. Ju lutem vetëm prisni për mikrofonin. Excuse me. If you would please identify yourself and the outlet that you're... Sonila Agostini, she's from the public television. Zonja Glover, ju keni vazhduar zgjedhjet lokale të vitit të 15 gjithashtu, edhe zgjedhjet lokale aktuale që u mbajtën një ditë më parë dhe nga pasqyra që ju do të përmendur se si keni vazhduar ato ishte shumë e qartë për ata që i kanë ndjekur proceset në Shqipëri, flas procesin elektoral të 30 qershorit, çfarë para prill. Por mungoi në raportin tuaj një vlerësim nëse këto zgjedhje që u zhvilluan i arritën apo jo standardet të cilat ju monitoroni. Ambassador Glover, you have also observed the 2015 local elections in Albania, as well as yesterday's elections. And for those who have already followed what happened before the elections, they know more or less, what happened yesterday. But my question is, does your report include an assessment on whether these elections did meet the OSCE and other international commitments or not? Well, thank you for that question. We are, of course, still getting information from our LTOs and STOs around the country. So as yet, we don't have a full picture of these elections. Neither do we have any information so far about the complaints and appeal situation. So until we do that, we won't be able to make a proper assessment. But in about 2 months, we will have our final report, and that will contain our assessment of these elections. Faleminderit për pyetjen. Në fakt ne ende vazhdojmë të marrim informacione nga vëzhguesit tan afatgjatë dhe afatshkurtër. Ende nuk e kemi tablon e plot, të themi, për gjithë procesin zgjedhor. Derisa të marrim këto informacione, nuk do të mundemi të themi dot përfundimisht nëse këto zgjedhje i përmbushën apo jo angazhimet e OSBE-s dhe angazhimet e tjera ndërkombëtare. Por gjithsesi, si thash më herët, për 2 muaj afërsisht del raporti përfundimtar ku do të jetë ky vlerësim. Please, the woman in red. Elia Zotka, televizioni Klan. Elia Zotka from Klan TV. Në konferencën që zhvilluat më njëherë sapo mbritët në Tiranë, pranuat që këto do të ishin zgjedhjet e para që ju do të monitoronit ku nuk do të ishte pjesë opozita. Tashmë keni pasuruar së vin tuaj dhe me një palë zgjedhje
ku mungon të opozita. Sa shanse ka që këto zgjedhje të certifikohen dhe mos kemi të tjera zgjedhje në një datë që tashmë është dekretuar nga Presidenti i Republikës? You mentioned in your first press conference this time for these elections, Ambassador Glover, that you had never before observed elections where candidates would run unopposed. You have now enriched your CV, observing such elections. So my question is there any chance, or what are the chances for these elections to be certified so that we don't have local elections again on the new date set, as you know? Well, of course, it's not our job to certify elections as such. That very much depends on the authorities in this country. And there is, of course, quite a large body of legal material in this country which can be consulted, but also, even more importantly, there are a large number of courts that can be consulted too. And I think it's appropriate and proper that these particular steps are taken, and it is not for us to actually certify elections. That's not our mandate. We observe, and we keep quiet until our final report, and of course this particular press conference. Në fakt, nuk është sigurisht puna jonë që të certifikojmë zgjedhjet. Janë autoritetet e këtij vendi, janë një sër konsultimesh që duhen bërë me një trup të madhe materialesh dhe gjykatash në këtë vend për të parë nëse certifikohen apo jo. Këto janë pikërisht hapat që duhet të ndërmerren deri në atë moment. Siç e thash, nuk është në fakt puna jonë, nuk është mandati ynë të certifikojmë zgjedhjet. Ne do të dalim me raportin ton përfundimtar ku do të kemi vlerësimin ton. Please, the man in red up front. Where are my microphones? Thank you. Vladimir Lame nga Klan Plus. Në fakt, desha ta korrigjoj paksa kolegen, sepse ju keni monitoruar ose keni ndjekur zgjedhjet e majit të vitit 1996 dhe nga raportimet e deri tanishme duket një ngjashmëri e plotë mes atyre zgjedhjeve dhe këtyre zgjedhjeve. Majit këtu në Shqipëri. Po. Well, I would like to correct my colleague a little bit, actually. You seem to have also observed the May 1996 elections in Albania. And from your reports, the situation seems to be somehow similar. Të tilla standarde që u reflektuan dje, mund na afrojnë hapjen e bisedimeve në muajin tetor me Bashkimin Evropian? And my question is, would such standards demonstrated yesterday help us, help us with the EU accession, opening of EU negotiations? Such what? The standards, the standards you saw yesterday demonstrated. Yes, I have to say that in relation to the 1996 elections, I wasn't physically here, but I was at that time head of the ODIHR, so obviously I was responsible for the report of the election, but I wasn't physically here for the elections, although I came later that year. It is really not for us to comment as to whether the results of the elections that have just taken place would have any effect whatsoever on Albania and the European Union. That very much is a question for the European Union to decide and not one for us. E para njërë dhe sqaroj në fakt që unë në maj të 96-ës në ato zgjedhje nuk kam qenë fizikisht këtu. Kam qenë në fakt shefe e burimeve njerëzore në ODIHR, por dhe kam ardhur më vonë atë vit në Shqipëri. Sa i përket pyetjes suaj nëse këto standarde na ndihmojnë në hapjen e negociatave për Bashkimin Evropian, nuk është në fakt pyetje për ne. Nuk është detyra jonë të themi se ku ndikojnë apo nuk ndikojnë standardet e këtyre zgjedhjeve për Shqipërinë dhe në procesin e saj të Bashkimit Evropian. Do ishte një pyetje më e përshtatshme për Bashkimin Evropian. I'd like to take a question from this side of the room now. Maybe a woman in white? Ndoshta nga kjo ana se Përshëndetje, Klementina Cenkollari nga televizioni Agjys CNN. Zonja Glover, gjatë ditës sot është raportuar për një numër më të ulët të pjesëmarrësve se sa në fakt ka rezultuar se kanë qenë votues në të paktën
10 bashki. Në kushtet të tilla, çfarë do t'ju rekomandonit ju nëse vërtet do të rezultonte që ka më shumë vota se sa votues, për të qenë më saktë për përkthyesen? Dhe pyetja e dytë, kam dy pyetje, ju lutem. Presidenti i Republikës ka dekretuar një datë të re, në datën 17 tetor, ai ka thirrur 13, ka thirrur zgjedhje të reja vendore. Nëse do t'i kërkohet misionit për të rikthyer dhe për të monitoruar përsëri zgjedhjet vendore, a do të vinte misioni për të ndjekur këto zgjedhje dhe nëse do të mungonte në këtë rast partitë e majta, si do të shiheshin ato? Faleminderit. I have two questions. A2 CNN channel. Well, there have been reports today about the number of voters in 10 municipalities being lower than the number of votes in the ballot boxes. If that is the case, what would be your recommendation? And my second question is about the 13th of October set by the President's decree, for local elections. If you are again asked to return and observe those elections, would you return? And my question is, if not, how would the left-wing parties, be perceived or seen? Great. Well, in relation to the your first question, we're getting information about this. We've only just heard about it, so we are obviously very interested in this, and hope that the appropriate authorities are looking into this issue in relation to what you're suggesting could be ballot box stuffing. So obviously we have an interest in that. In relation to the 13th of October, I'd love to come back, but it's not quite up to me as such, I'm afraid. There would have to be an invitation to the ODIHR to come and observe, and then the ODIHR would send a needs assessment mission, and that mission would look at the situation in the country at that time and decide whether or not there should be an election observation mission, and then what type of election observation mission it should be. Sa I përket pyetjes suaj të parë në lidhje me numrin e votuesve që raportohet se është më I vogël se sa numri I votave, në fakt sa po e dëgjoj këtë gjë, siç thash ne jemi duke marrë akoma informacion nga vazhguesit tan afat shkurtër dhe afat gjatë. Shpresoj që autoritetet përkatëse të jenë duke e parë këtë çështje, nëse kemi të bëjmë me mbushje fiktive të kutive të votimit, por që do të ishim shumë të interesuar për të ditur më shumë për këtë çështje. Sa I përket pyetjes tuaj të dytë, nëse do të ktheheshim në Shqipëri për zgjedhjet 13 tetorit, nëse do na ftonin, unë do kisha shumë qejf të kthehesha prapë në Shqipëri. Por nuk më takon mua të vendos të kthehem apo jo. Do të duhej që sërish të na bëhej një ftesë, dhe nëse do të merrte këtë ftesë ose BE-Odiri do të dërgonte një mision faktmbledhës për të parë se si është situata, dhe pastaj do vendoste nëse do duhet të dërgonte një mision për vëzhgimin e zgjedhjeve apo jo. Dhe nëse do ta dërgonte, çfarë lloj misioni do të ishte ky? The man directly in front of me. Zëmja Glover Argyz, Gjençe News 24. Në gjitha proceset zgjedhore në misioni I Odirit ka pasur një tok fjalësh. Ai një hap përpara. Cili do të jetë tok fjalë që I juaj për këtë proces zgjedhor? Dhe palët si për opozita, si majoranca do të marrin nga ato çfarë ju raportuat, ato çfarë interesojnë atyre. Çfarë do t'i thoshit atyre secilës palë? Well, Ambassador Glover, there's always been a famous phrase in every OSCE ODIHR election observation mission statement, and the phrase was, Albania has made one step forward. My question is, what's your phrase for these elections? And, well, the political parties, when they will see your report, they will certainly look into what they're interested, in. Again, what would you tell the political parties? Well, we haven't really seen the whole of the electoral process yet, because an important part that is coming up is in relation to the
complaints and appeals and any judicial cases there may be. I think one of our recommendations could very well be in relation to the electoral system, one that we have been making for a long time, and we would hope that perhaps that all the courts that exist in this country could be able to operate in the way that they should. E para njëherë, ne ende nuk e kemi përfunduar, le të themi, vëzhgimin e gjithë procesi, sepse mbetet ende ajo pjesa e rëndësishme e ankesave dhe apelimeve, çështjeve gjyqësore, që është shumë e rëndësishme. Por ndoshta do të vinim sërish me të njëjtin rekomandim që të ketë një sistem funksional, sidomos të gjykatave të përfshira në shqyrtimin e çështjeve zgjedhore. Yes, with the green jacket on. Esiona Ekonomi, ABC News. A punoi Komisioni Qendror I Zgjedhjeve në këto deri sot për këtë proces si një institucion I pavarur? I faleminderit. ABC News. Did the Central Election Committee operate in this process as of today as an independent body? We have no reason to suppose that it was operating other than an independent body. It was quite constructive in some of its decisions in relation to letting the process go forward. But otherwise, there were some instances too where some of their decisions could be questionable. Në fakt nuk është se kemi arsye të supozojmë se nuk operoi si I pavarur. Ishte konstruktiv sa I përket vendimeve që mori për ta lejuar procesin që të vazhdonte, ashtu sikurse kishte disa raste kur vendimet e KQZ-s ishin me pikpyetje. Okay, here, the gentleman in my left. Muhamet Veliu nga televizioni Top Channel. Muhamet Veliu, Top Channel TV. E nderuara zonja ambasadore, a pajtoheni me akuzat e opozitës të cilat kanë filluar dje edhe sot duke I quajtur Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si Komisioni Qendror I Vjedhjes? Faleminderit. Honorable Ambassador, would you agree with allegations by the oppositions, allegations that they have come up with yesterday and today, referring to the Central Election Commission as the Central Theft Commission? I'm not too sure exactly what those allegations are and on what they are based. And I think I would like to know in a little more detail what the base for those allegations are before I actually say anything further. Thank you. Në fakt, nuk e di saktësisht se cilat kanë qenë këto pretendime apo akuza dhe ku bazohen. Do doja të dija më shumë që të isha në gjendje të thosha jam apo s'jam dakord. Provoj edhe një herë. Ambrozia Meta nga Fox News. Zonja ambasadore, pak më herët në fjalën tuaj thatë se zgjedhjet janë të rëndësishme për qytetarët, por ditën e djeshme shqiptarët nuk patën mundësi të zgjidhnin gati 31 bashki të vendit. A meritojnë të quajmë zgjedhje apo votime njëpartjake? Faleminderit. Ambrosia from Fox News. Ambassador, you mentioned earlier that elections are actually for the voters to vote. What happened yesterday was that mayoral candidates in 31 municipalities ran unopposed. Would these or would such elections deserve to be called elections,
or simply mono-party voting? Well, thank you for that. That is an interesting question. Without trying to sidestep it too much, I think I would say that it is for the authorities in this country to decide exactly what to do in this instance with these particular cases. It's not for us. We've observed and we said, and we have information, and there'll be footnotes as well about what we have seen. But I think it's for the country, this country, and its authorities in this country to decide what should be done as a result of those particular elections. It's not for us. Ju falenderoj për pyetje interesante. Pa zgjatur shumë domethënë në këtë çështje, do doja të thosha vetëm që u takon autoriteteve të këtij vendi të vendosin se çfarë do të bëhet në këtë rast, me këto zgjedhje. Ne si shtash kemi bërë vëzhgimet tona, në raport ju do shikoni që ka edhe shumë shënime në fund të faqes me gjitha gjërat që janë, me ilustrimet e gjërave që janë parë, por nuk është detyra jonë. U takon autoriteteve të vendosin si do t'i konsiderojnë këto zgjedhje. I see one last question here. Pyetja e fundit ndoshta? Përshëndetje. Dëgjon? Përshëndetje e dashur ambasadore. Jam Iliriana Golli, jam një gazetar i Zërit Amerikës. Iliriana Golli from Voice of America. E dashur ambasadore. E gjithë Shqipëria sot po pret nga ju një fjali të qartë lidhur me cilësinë e këtyre zgjedhjeve. A ishin këto zgjedhje demokratike, të lira, të qeta dhe të ndershme? Dear Ambassador, all the Albanian people expect you to come up with a clear sentence on these elections. And my question for that answer, for that sentence is, what did you say about the quality of these elections? Were they democratic, free and fair? Sepse vëzhguesit ndërkombëtar dhe gazetarët janë anën e qytetarëve dhe t'i qartësojmë ata. Për shembull, presioni I madh që I është bërë qytetarëve për të votuar apo për të mos votuar, a është një standard I shkelur që ata pra nuk votuan të qetë edhe të zgjedhnin të lirë? Faleminderit. And I'm saying this because it is up to us, well, the journalists and international observers, to clarify for the voters whether exercising pressure on people for them to vote or not to vote is actually a violation of any standards. Well, as you probably know, we don't use the phrase free and fair anymore because it really doesn't have too much meaning, because you end up people saying it was free but not fair but not free. So we don't say that. But what we do say, and we'll obviously be saying in greater detail in our final report, where we see that there were areas where there needs to be work done. Në fakt, siç mund ta dini, nuk e përdorim atë shprehjen të lira dhe të ndershme, sepse mund të ndodhë që mund të jenë të lira, por mund të jenë të ndershme ashtu sikurse dhe anasjelltas. Nuk ka shumë kuptim. Megjithatë, ne në raportin përfundimtar që do të shihni, identifikojmë edhe fushat që mendojmë se ka nevojë ende për punë. Of course, in our final report, we will have recommendations as well as to how we think that certain situations can be improved, which hopefully will be helpful. Although over the years, in the 14 or 13 previous election observation missions that we've had here, we have made recommendations, and I'm afraid to say that not that many have been implemented. Në fakt, edhe njëherë si thash në raportin ton përfundimtar, sigurisht do të ketë rekomandime ku tregohet se si duhet të adresohen pikërisht këto fusha problematike që kanë nevojë për përmirësime, dhe shpresojmë që këto rekomandime t'i hyjnë Shqipërisë në punë, por siç e dini, rekomandime janë bërë shumë në këto 13 zgjedhje të paktën të para këtyre, dhe kam frikë se ndoshta shumica e atyre rekomandimeve ende nuk janë zbatuar.
And in relation to your last point about pressure, of course, voters want to know what the particular campaigning is of the people of the candidates that they're looking at. But they should obviously be able to make a selection without anyone suggesting to them in any sort of way at all for whom and how they should vote. And I think pressure on voters is something which voters understand and is something which should not be allowed to happen. Thank you. Sa I përket pyetjes suaj në lidhje me presionin mbi votuesit, është e qartë se votuesit duhet i njohin mirë kandidatët, programet e tyre në mënyrë që të jenë në gjendje të zgjedhin për cilin kandidat duan të votojnë dhe si të votojnë. Sigurisht që dhe votuesit vetë e kuptojnë kur u ushtrohet presion dhe është e qartë që presioni nuk duhet lejohet mbi zgjedhësit. On that note, I will say thank you for your questions, and as you leave today, you will have our full and complete preliminary statement of findings and conclusions, what we've seen up until this point, as well as a press release. Faleminderit edhe një herë për praninë në këtë konferencë për shtyp. Do doja të thosha që kur të dilni, aty jashtë do gjeni kopje të kësaj deklarate, pra të gjetjeve dhe përfundimeve paraprake, si dhe një kopje të njoftimit për shtyp. Faleminderit. Thank you for coming today. We appreciate your interest. Faleminderit që erdhët në këtë konferencë.